Përshëndetje shikues të nderuar, kemi nisur një minutazh të dedikuar për shëndetin. Ky është emisioni Enciklopedi Mjekësore i cili do të vijë çdo muaj të kjo. Do të kemi informacione të shumta për sa i përket shëndetit e natyrisht edhe intervista me mjek të ftuar ku do të flasim për sëmundje të ndryshme. Patjetër në vëmendjen tuaj do të jetë shëndeti. Këshilla të ndryshme dhe hap pas hapi do të mund të zbulojmë së bashku të gjitha ato pikpyetje që shpesh ju vinë në mendje për sëmundje të ndryshme. Ju ftoj të na ndiqni sepse sot do kemi një temë shumë interesante për sa i përket melanomës. Është një sëmundje e cila diagnostikon pothuajse në tër botën 130.000 persona pikërisht me melanomën. Sëmundja e lëkurës është problematike dhe ka simptomat e veta të cilat ne do t'i shtjellojmë përgjatë intervistës me doktoresh Elmiola Janushe, dermatologe venerologe. Njëkohësisht duat ju them se lëkura është organi më i madh i trupit të njeriut dhe do vëmendjen e vet. Unë ju ftoj të na ndiqni, bashkë do të jemi për disa minuta në vazhdim. Fakte rreth melanomës. Shkaktari parësor i kancerit të lëkurës është ekspozimi ndaj rrezeve ultraviolet në diell. Sistemi imunitar i dobësuar. Në këtë kategori futen të gjithë pacientët me HIV/AIDS dhe ata që janë ushtruar një transplanti. Ekspozimi i shpeshtë dhe djegjet e shpeshta të lëkurës nga dielli në fëmijëri mund të shkaktojnë dëmtime të pakthyeshme, të cilat më pas mund të bëhen shkak për shfaqjen e kancerit të lëkurës. Disa nga faktorët individual që ndikojnë në shfaqjen e kancerit të lëkurës janë edhe lëkura e bardhë, personat me sy të blu, jeshil ose të kaltër, flokë me ngjyrë të hapur, tendenca për të djegur nga dielli në vend të marrjes së ngjyrës, prezenca e shumë nishaneve. Për më tepër, do të zhvillojmë intervistën në vazhdim. Doktoresh Elmiola, përshëndetje. Përshëndetje. Do ishte përtejt me interes të dinin se cili disa nga pikpyetjet rreth melanomës. Konkretisht e nisim me pyetjen elementare se çfarë është melanoma? Melanoma është kanceri më malign i lëkurës. Është ndër kancerat më agresiv që ndodh në lëkurë. Kjo është arsyeja pse çdo vit dermatologët në të gjithë botën mblidhen dhe sensibilizojnë në muajin maj për kontrollet periodike që duhet të bëjnë njerëzit në lëkurë nëpërmjet ekzaminimit dermatoskopik. Doktoresha, cilët janë shkaktarët e melanomës? Faktor shkak për zhvillimin e melanomës nuk mund të themi, por mund të themi faktor stimulues apo nxitës. Dhe një ndër këta është ekspozimi ndaj diellit në mënyrë të pambrojtur. Dhe kjo bëhet fjalë ndër vite. Shkaktari më kryesor është predispozicioni gjenetik, që do të thotë njerëzit kanë një predispozitë, një mutacion tek gjenet që janë përgjegjës për zhvillimin e melanomës. Diagnostikimi i hershëm natyrisht është shumë i rëndësishëm. Doktoresha, kur një pacient duhet t'ju drejtohet dhe që mund të dyshojë për melanomë? Në fakt, kontrolli i nishaneve duhet të jetë periodik dhe këshillohet çdo 6 muaj ose të paktën një herë në vit, persona të cilët kanë mbi 10 ose mbi 15 nishane në trup të kontrollohen për të parë nëse kanë ndonjë ndryshim në nishanet që kanë ekzistues ose për daljen e nishaneve të reja. Nuk kur se janë të ndarë në një moshë specifike apo në një grup moshash se kur duhet të bërë ky ekzaminim, këshillohet që në moshë të vogël, në qoftë se ka një numër të madh nishanësh në trup, të kontrollohet nëpërmjet dermatoskopisë tek një mjek i specializuar dermatolog. Duhet të cilësoj edhe faktin që disa pacientë janë më të predispozuar për të zhvilluar melanomën ose më sakt për të zhvilluar nevuse displazike ose nevuse atipike. Ta janë individ të cilët kanë pasur histori në familje me prezencë të melanomës ose nevuse displazik, individ të cilët kanë më shumë se 50 nevuse në trup, dhe individ nevuset janë nishane, të cilët janë një numër të madh normal. Prezenca shumë nishaneve në trup, qoftë nevus kongenital, që janë nevuset që janë shfaqur që në lindje, qoftë dhe nevuset të cilët dalin me rritjen e individve. E rëndësishme është që këto nevuse të kontrollohen në momentin që kanë një tipar ose kanë një element të cilët edhe me sy të lirë tek individet e thjesht nuk i pëlqen. Kjo është një ndër elementet që nuk themi që mund të drejtohet për të shkuar tek dermatologu për të bërë ekzaminimin dermatoskopik.
Individet të cilët nuk janë mbrojtur ndër vitën e ekspozimit në dijet, sidomos në kohën e plazhit, të cilët digjen, nuk përdorin krem mbrojtës, kapele, të gjitha metodat mbrojtëse, dhe ajo djegje që bëhet ndër vitën në mënyrë të herpasueshme nxit melanocitet në prodhimin e tepruar ose të çrregullt të melaninës, që më pas bëhet shkak dhe për zhvillimin që ne themi të melanomos në lëkurë de novo, pra nuk është domosdoshmërisht të kesh një nishan që të ndryshojë që të zhvillohet melanoma. Ajo mund të ndodhë në një lëkurë të pastër ku më përpara nuk ka qenë një nishan. Këto janë në vijat të përgjithshme, si të thuash, persona që janë më të predispozuar për të zhvilluar melanom. Por kjo nuk do të thotë që individ të tjerë të cilët nuk kanë abuzuar në këto faktor, nuk janë, si të thuash, tek ai pelgu individëve që mund të zhvillojë melanomën. Dhe këtu futet pastaj predispozicioni gjenetik, pra prezenca e një mutacioni në gjenet që janë si të thuash përgjegjës për zhvillimin e melanomës, deri tani njëhen të paktën 3, që është proteina BRAF, është proteina MEK dhe CKIT, të cilët të shpara në mutacionin e këtyre gjeneve, bën shkak për nxitjen e melanocitëve të prodhojnë sa më shumë melanin në mënyrë të çrregullt dhe zhvillimin më pas të melanomës. Ky është momenti që do një shumica e pacientëve kanë të vështirë në sensin nuk të jep simptoma, nuk të jep shenja të dukshme, të t'jap dhimbje o një ndryshim në trup që të lajmëroj ose të japi një sinjal që duhet të shkosh te doktori. Zakonisht personat që janë me melanom e kapin zakonisht një stadium të avancuar në qoftë se nuk janë të kujdesshëm me këto kontrollet periodike që ne këshillojmë të bëhen çdo vit. Cilat janë stadet e kësaj sëmundje? Atëherë, për melanomën janë të paktën 4 stade, që është stadi 0, 1, 2, 3, 1 dhe një stadi 4, që është stadi më i fundit, stadi që të thuash terminal i pacientit që është me melanoma. Stadi 0 është stadi në të cilën melanoma ne themi është melanoma in situ, pra sa ka filluar dhe është akoma e lokalizuar në lëkurë, në shtresën më sipërfaqësore. Krahasit të tilla që kapin gjithmonë te pacientët që janë shumë të kujdesshëm ndaj ekzaminimeve që bëhen në lëkurë, stadi i cili është më fatlumi nga gjithë stadet e tjera, sepse me heqjen kirurgjikale në kufi të pastër, ka një rate që themi ne të mbijetesës shumë të lartë. Praktikisht pas asnjë lloj probleme në vazhdimsi, pavarësisht se kontrollet periodike i ka të pashmangshme të paktën 3 deri në 5 vitet e para tek dermatologu dhe në ekzaminimet që rekomandohen që të bëhen. Stadi i parë dhe i dytë janë dy stadet të cilat përveç se vendosjes së diagnozës nëpërmjet biopsisë dhe heqjes kirurgjikale në kufi të shëndosh, është shumë e rëndësishme që të bëhet edhe biopsia e limfonodulit sentinel. Që do të thotë, biopsia e limfonodulit që është më afër zonës ku është evidentuar melanoma. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kjo përcakton atë që ne e themi mikrometastaza ose përhapja e parë që bëhet nëpërmjet rrugëve limfatike. Në qoftë se kjo na del e paprekur, atëre ka të njëjtën follow-up ose ndikje të pacientit si kurse në stadin 0. Stadet pastaj që janë më problematike janë stadet më poshtë, që stadi 3 dhe 4, që ka do të thotë që melanoma ka invaduar, në më është futur gogja thellë në lëkurë, kjo prekja në thellësitë të lëkurës, sidomos në pjesën dermale, ku janë dhe jenë të gjakut, bënd të mundur edhe metastazimin e saj në organet të tjera në organizëm. Kuptohet që përveç vendosjes klasës i themineve të tumorit, limfonodulit, në, që bëhet si pas klasifikimit të në dhe më, është dhe metastazimi që varet gjithmonë me rrugët hematogjene, pra në përmjet gjakut. Ky stadifikim është i rëndësishëm dhe nuk bëhet vetëm me një specialitet si që është dermatologu, por gjithmonë bashkëpunimit edhe me onkologun. Në këtë pjesë është shumë e rëndësishme konsultimi me onkologun, për, jo vetëm për diagnostikimin, por dhe terapitë që duhet ndjekur. Pra nuk është thjesht një heqje kirurgjikale dhe mbaroj gjithçka, është një ndjekje në vazhdimsi ndër vite me ekzaminime dhe me terapi adjuvante, siç është imunoterapia ose kimioterapia, radioterapia. E gjithë kjo procedurë ose ky trajtim vendoset gjithmonë në bashkëpunim me mjekun onkolog. Pra të përcaktohet, si të themi, efektet sa më të pakta anësore dhe benefiti më i madh që mund të ketë pacienti për të rritur mbijetesën sa më shumë. Çfarë duhet të kuptojmë me rregullin A, B, C, D dhe E? Ky është rregull i thjesht për të bërë si thuaç një klasifikim të nishanave për melanomën. Që do të thotë, një individ i thjesht, pa vajtur për të bërë një vizitë tek dermatologu, duhet të bëjë dhe një kontroll të vetes së tij. Që do të thotë,
Në qoftë se shikon një nishan që nuk i pëlqen. Gjëja e parë është A, është asimetria. Pra që një nishan të jetë problematik, duhet të jetë dhe asimetrik. Një nishan që është i rregullt me konturet të rregullta nuk përbën problem. Që kështu elementi i parë është asimetria. Elementi i dytë B është border, që nga anglisht janë në shqip, janë kufit. Pra sa të rregullt janë këto kufi për cilët ne po flasim. Një kufi sikur në një plan ose në dy akse të ndajnë në një nishan, sikur një nga akset mos të jetë, si të thuash, ngjashëm akset e tjera, këna përbën një problem si nishan. Pra e fusim të kategoria një nevu si displasik ose atipik, pra jo të mirë. Pra të kemi shumë në vëmendje. Shumë në vëmendje, pikërisht. E treta është soja që është kolori ose ngjyra. Normalisht një nevus benin ka të ngjyrën kafe, mund të kenë një tek të ngjyrën erët, por shumë uniforme. Në momentin që ne shikojmë një nishan i cili ka më shumë se dy ngjyra, pra ka kafe të zezë, të kuqe, vjet një sezon gri në blu, atëherë duhet të shqetësohemi edhe për këtë gjë, sepse është një nishan që s'është normal. Së katërti është D-ja që është diametri. Kjo ka të bëjë shumë madhësia e një nishani. Që do të thotë, një nishan që ka për masa më shumë se 6 mm është një nishan që duhet të na shqetësoj. Po gjithmonë duke parë edhe gjithë ato elemente që tha më sipër, A, B dhe C. Pse e them këtë? Sepse ka nishane kongenitale që janë nishanet ose nevuset që kanë që të lindur dhe mund të jenë në përmasa të mëdha. Mund të jenë më shumë se 6 mm. Kjo nuk do të thotë që ky është një nishan problematik, sepse ka shumë elemente të tjerë, prandaj këshilloj gjithmonë momentin që vetë shikon diçka që s'të pëlqen, të bësh një kontroll tek një mjek i specializuar dermatolog për këtë nishan, për të ndarë elementet në atipik dhe që janë benign apo tipik. Pika e fundit është dhe E-ja që është evolucioni, që do të thotë ecuria e këtij nishani në kohë. Një nishan që rritet, një nishan që ndryshon formë, ndryshon ngjyrë, një nishan që ulçerohet gjakose, pra që bëhet plak, është një nishan problematik, pra ka diçka që nuk shkon. Ky është momenti që është, të them, etapa e fundit, janë bërë shumë ndryshime në nishan që duhet bërë një kontroll. Edhe një nishan që mund të jetë normal dhe është ngacmuar. Ky ngacmim mund të çojë në ndryshim të ngjyrës, në ndryshim të formës, në shumë problematika të tjera. Prandaj këto nuk duhet të neglizhohen dhe duhet më njëherë që të kontrollohen tek mjeku dermatolog. Këtë e them sepse shpesh melanoma nuk ka një kohë të caktuar të zhvillimit të saj, pra mund të ketë një dekurs nga 6 javë, mund të shkojë edhe me muaj, edhe me vite. Prandaj është shumë e rëndësishme që një nishan nuk na pëlqen në trup të kontrollohet te dermatologu. Çdo vit nuk besoj se është, si thua, shpesh të bësh të paktën një herë në vit të bësh një kontroll për nishanet për trupin, sepse nishanet dalin gjithë jetën tonë. Po trajtimi efikas, cili është? Trajtimi më i mirë i melanomës në të gjitha stadet që ajo mund të kapet është kirurgjia. Kirurgjia që thuhet kirurgjia e gjerë ose kirurgjia në kufi të shëndosh. Kjo gjithmonë bëhet me një kirurg, gjithmonë pasi është vendosur diagnoza nëpërmjet biopsisë. Pse e them këtë? Sepse në varësi të thellësisë që ka melanoma në lëkur, përcaktojnë dhe kufit deri sa do të pastrohet, të themi, lëkura nga melanoma. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse më përpara të pak në studimet, më përpara kanë treguar që një heqje jo si që duhet kirurgikale mund të bëtë shkak për një rekurencë, mund të bëtë shkak për një zhvillim të mëtejshë, mund të bëtë shkak dhe për një metastazim të melanomës. Por, si do që tjetë, në të gjitha stadet, në mënyrë të diskutueshme është kirurgia, dhe ndjekja më pas në varësi të stadit me terapitë adjuvante, siç është imunoterapia, kimioterapia dhe radioterapia. Gjithmonë kjo varet edhe nga lokalizimi i melanomës. Pse e them këto? Sepse melanoma nuk kufizohet vetëm në lëkurë, mund të ketë prekje mukozale, mund të ketë dhe prekje në sy. Që janë dhe rastet më të vështira sepse mund të bëjë metastazim shumë të shpejt, ka evolucion shumë të shpejt dhe mund të ketë dhe një prekje metastazim në pjesën e trurit që janë më të vështira për të menaxhuar. Janë shumë të rralla, por që nuk përjashtohet mundësia që të ndodhi. Doktorisha, pak më parë thatë se mënyrën e diagnostikimit është e vetmi mënyrë për ta diagnostikuar me dermatoskop. Dermatoskopia po. Po, dermatoskopia është e vetmja që e bën. Por tek pacientët të cilët kanë një predispozitë më të lartë, që kanë një numër shumë të madh nishanësh, 100 ose më tepër, më shumë këshillohet që të bëhet mole mapping ose harta e nishanëve. Kjo realizohet në qendrat të specializuara të melanomës, të cilët bëjnë të mundur fotografimin në pjesën e përparme dhe të pasme të trupit, duke marrë në këtë mënyrë të gjithë nishanet dhe shikohet
në evolucion, nëse ka ndonjë nishan që ka pësuar ndonjë ndryshim, qoftë në madhësi, qoftë në ngjyrë, dhe më pas shikohet diagnostikim, dhe bëhet një diagnoz më i imët me dermatoskop që bën një dermatolog, për të parë nëse ky ndryshim i këtij nishanit është problematik apo jo. Pra për ta futur te pjesa që është një nevus displazik me predispozit për të ndryshuar që të zhvillohet një melanom. Si mund ta parandalojmë këtë sëmundje? Melanomën për ta parandaluar nuk ekzistojnë as tableta, as ndonjë krem i veçantë që të zëmbrojë lëkurën apo një vaksin që mund të mbrojë lëkurën për mos të zhvilluar melanomën. Përveç predispozit genetik që ne folëm, ajo që ka mund të bëjt për ta parandaluar që të zhvillohet, është përveç mbrojtjes nga dielli, që është kushti domosdoshëm, që do të thotë përdorimi i kremit të diellit në zonat e ekspozuara gjatë gjithë vitit, përdorimi i kapeleve, i syzeve, madje dhe i bluzave që janë me filtra mbrojtës në sezonin e plazhit, sidomos tek lëkurat që janë shumë të qarta dhe që djegjen e lëkurës e kanë shumë të shpejtë, është kontrolli periodik i nishaneve. Pra, si që bëhet check-up i trupit çdo 6 muaj, si që bëhet për organizmin në përgjithësi, këshillohet të bëhet kontrolli i lëkurës, dhe pikërisht për nishanet. Se ne po flasim për melanomë, që është kancerin më malinj, po në lëkurë mund të ndalin dhe karcinomat të tjera të lëkurës, që janë po aq problematike nëse nuk kapen dhe trajtohen në kohë. Kështu këshilla ime më e madhe është kontrolli të paktën një herë në vit të dermatologu me ekzaminimin dermatoskopik të nishaneve. Doktorisha, në përmbyllje të kësaj interviste, do të dëshiroja të jepni një mesazh sensibilizues të gjithë të shikuesve të emisionit Enciklopedi Mjekësore. Kanceri i lëkurës melanoma është kanceri më agresiv. Ajo nuk pyet as për mosh, as për gjini. Nuk ka shenja që të paralajmëroj. Kjo është arsyeja që pse këshillohet kontrolli periodik i nishanave për ta parandaluar dhe për ta trajtuar në kohë. Faleminderit. Të gjithë dëshirojmë të kemi një lëkurë të bukur dhe të shëndetshme, e kryesisht në sezonin e verës. Por celuliti shpeshherë është një problem. Por çfarë është celuliti? Celuliti është një gjendje shumë e zakonshme e padëmshme e lëkurës që shkakton gropa në kofsh, ije e në pjesë të ndryshme të trupit. Gjendja është më përhapur tek gratë. Shumë njerëz përpiqen me sukses të përmirësojnë pamjen e lëkurës së tyre përmes humbjes së peshës, stërvitjes, masazhit dhe kremrave të tregtuara si një zgjidhje për celulitin. Opsionet e trajtimit të provuara nga mjekësia janë gjithashtu të disponueshme, megjithse rezultatet nuk janë të menjëhershme ose afatgjata. Celuliti ka të bëjë detyrimisht me peshën. Megjithse formimi i celulitit varet nga dieta dhe stili i jetesës, pjesa më e madhe e tij është formuar nga toksina dhe yndyrna të formuara në trup, që mund të prekin gratë çfarëdo lloj përmase, peshe dhe strukture trupore. Faktorët që kontribuojnë në formimin e celulitit janë trashëgimia, përndryshe nga tiparet të tjera të trashëgueshme, si forca apo thinjet e flokëve dhe fortësia e thonjve, shumë gjëra janë të mundura në luftën kundër celulitit. Marrja pamjaftueshme e ujit. Uji ndihmon në sistemin e eliminimit të mbeturinave duke nxjerrë jashtë toksinat nga trupi. Këshillohet mundësisht të merren 6 deri në 8 gota ujë në ditë. Konsumi i 3 litra ujë në ditë është optimale. Dieta, zakonet e dëmshme të ngrënjes, alkooli, kafeina, ushqimet pikante ndihmojnë në formimin e celulitit sepse toksinat që ato prodhojnë mbeten në indin dhjamor. Të ngrënit pak, konsumi i alkoolit, kafeinës dhe ushqimeve pikante ndikojnë në formimin e celulitit sepse helmi që ato prodhojnë ngel në qeliza. Dieta nuk lufton celulitin, përkundrazi e rrit mundësinë sepse trupi është i ejtur për ushqime dhe duke kërkuar kompensim, ndikon në formimin e celulitit. Ky lloj shëndeti bllokon arteriet dhe ngecet midis indeve duke parandaluar eliminimin e substancave të papërdorshme dhe helmeve. Kjo sipas dietologes Anile Kalleshi. Pirja e duhanit nuk është e dëmshme vetëm për lëkurën dhe mushkërit, por gjithashtu ngushton kapilaret e gjakut dhe dëmton indin lidhor duke shkaktuar fryrjen karakteristike të celulitit. Dobson lëkurën për shkak të ngushtimit të kapilarve. Ai dëmton shumë indet lidhore që shkaktojnë efekte grupësimi dhe celulit. Tensioni dhe stresi bëjnë që muskujt dhe indi lidhor që i mbulon ato të trashen. Nga ana tjetër, tensioni bllokon qelizat duke dëmtuar eliminimin e mbeturinave dhe pastrimin e trupit.
Marrja e medikamenteve mund të dëmtoj proceset natyrale të organizmit të njeriut. Barnet për dobësim, sedativët dhe diuretikët mund të çojnë të gjitha në krijimin e celulitit. Kontraceptivet oral që rrisin nivelin e estrogjeneve në gjak shkaktojnë zmadhimin e qelizave yndyrore, të cilat çojnë në mbajtjen e ujit në organizëm. Mbajtja e ujit në organizëm pengon trupin të eliminojë toksinat dhe krijon celulitin. Mungesa e ushtrimeve dhe jeta sedentare. Ushtrimet ulin rreziqet e shëndetit dhe ndihmojnë në luftën kundër celulitit. Ato përmirësojnë tonit e muskujve, qarkullimin dhe mirëqenien në tërësi, duke ndihmuar në thyrjen e bloqeve të indeve dhe purifikimin e trupit. Do t'japim një nga mënyrat të cilat ju ndihmojnë për eliminimin ose përmirësimin e lëkurës tuaj, duke e tonifikuar dhe në një farë mënyre duke larguar pak celulitin. LPG-a është lipomasazhi i trupit, është metoda më e shpejtë e rritjes së elasticitetit të lëkurës. Rezultatet që jep LPG-a janë të dukshëm sepse fillon duke bërë lëkurën më të butë dhe më elastike. LPG masazh bën të mundur reduktimin e celulitit, që mund të shfaqet pa marrë parasysh moshën dhe peshën. Qëllimi kryesor i LPG-s është zvogëlimi i vëllimit të indeve kryesisht në kofsh, shkra, shpatull, shpinë, vithe e të tjerë. I gjithë trupi mund të trajtohet me LPG-n, por kryesisht mund të përqendrohemi te zonat e lokalizuara. Kjo pajisje është e kombinuar me tre lëvizje, në formë tete, kurriz peshku dhe me onde.